Unë jam Ylli Lapshi, vij nga qyteti i Patosit. Kam ardhur në klinikën indiane me probleme nga të parit. Kryesisht syrin e djathtë. Nuk shikoja fare. U interesova dhe më adresuan te klinika indiane. Me bërjen e gjilpërës parë, unë ndjeva përmirësim. Kur unë bëra tre gjilpëra, domethënë në tre muaj, njëra mbas tjetrës, unë pata përmirësim të syrit të djathtë dhe fillova të shikoja. Kam tre vjet që jam pacient i rregullt i kësaj klinike. Ndërsa sot unë jam shumë e shumë e shumë shumë herë më mirë. Falë ndërhyrjes së doktorit, komunikimit, vizitave, gjilpërave, unë si Ylli jam shumë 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 falënderues.